Et en désur prusch, te bregui lumit, hapin estrio. E cor patinu che si conta scus, us vesh, e più li pseratio. Robati la tu parreth, dielit i plasi suri, ve vala lumit orrancieth, cur tanusha la corici huri. Cieli, te caiolai, creit per humbi, te passi tiena te apurter fili. Njeren anme shpeti a bërë i folie për dhumbi, dhe tjetërën, qerë dhe ngriti bilbili, te ka i mëndafsh gjish, arom të rëndafili. Dhe fladi që frynë mal me slisash, ju me gëzëri, e te kërinte një gjethet strukur, brezin e belit, gjarpri e bëri lëkur për vete, që të tri dhe i bukur. Nda sa i heshtur, e për humbur nga mali, rizoti, Fshehur pas breçkave këndisur me lule që latanusha të këzalli, nërsa unë djalli, të këshikonja si ajo lahi berbeluce, pas trungë dardhës të kërinja atje, mbanje në dorë frutat lëngështore që të mos më binë për dhe. Ju falenderoj. E që t'ju them për demokraci? E gjeta, apo mgjeti me gurin e Sizifit mi shpin, tek bëjtë qaj dalgët e jetës me vështërsi. Se që kona ngritën këmbët edhe na u bën kokë, mikrodhën e bukës në ramë vanë, mbe më shokë mbe me gjepat të rogë, shpresat, duke i bërë abort, se largë më largë me rëratin, me rasën e kivurit kjepur në bishpi një pjesë e të rurit, pjesë atjetër këmbeti, bën gjumë litargjik, kofin pas të vjeli. E prandaj dhe unë nuk e di nëse të kam pritur, apo më ke pritur moj demokraci. E në delë shëshojkit, ku që ka të rëkitur i pare nga ne të dy, po më duket se si unë e përsi ti, jemi të pa përgatitur që të bëjmë dëshurë. Edhe sa jam përpjek, oso, sa kam më ndëruar se më vjen pa ofisje, edhe pa lëngatë. Jam shkapetur me munda gjatë në përgun kryqe, tempullin tënë për të arritur me një pëllumb në duër. E thua, unë jam shumë i shpejtuar, apo mos t'i valje e vonuar. Se shpresova që kjellë do m'hape i kaldër, e sho plot me rej gri, shpresova si zdo për ullë më për lotur mi vatër, jam po për sëri me krye në hi, e kur shikoj që për varë mu bët deti, e andërat mu rullën, ah, më i demokraci, duke se për të njeri tjetëri të dy kemi unë për ullën, se ndëruan kohët, po nuk ndëruan politikanë, Këtë zbardhën në gropën e gëlljere s'kollotun baran sorët, mit, e uqërit, e na u bën polomba, e votën për ta me gasë i jetë mileti, nërsa netë për ndjekurit. Të torturuarit me proka, tani u lëpim vrerin të zgjedhurve tanë, që tjerën e përsanë sa kuvëndi profka, e ne prënojmë të rritet roga, pa qka sa ta besimin e pëshurën, halale a bën veturën, halale të sereberin, nga pasirojet, Halal dhe milionerin, halal dhe kredin për banesën luksoze dhe sekretarin loconjarin kje po në këputh e bëhet nervoze. Halal dhe pashaportën diplomatike për vete dhe për grua nazike dhe muajnë e marmalatës pushimeve e shtetit në kampet eksotike të Afrikës, Amerikës, Europës e për te eurës galatës. Halal dhe sansat e grushtit, kur shane rrihet politikani me grushta e fjallë rrugësh e ku për një plesh digje të organi halal deputeti. Dyher halal, mileti, që i përkjembi kurista shalojnë si gomar, halal kje habar. Ta se i me një durim pa emër, edhe shpresën kje vdese fundit në zemër, deri kur, o truj bekuar, o ti me ndjenur, ti e unë në gjumë, deri kur. Po për dhëmje tona mban kuzi, apo gjako është bëru e ngrirë, të
flastymoj demokraci, se në të pëlqen të të përdhonojnë, atëherë qenë ka veç një lavir, dita që prit kemi qenë ka larg, po me plak dje, me plak sot e nesër po përsëri me plak. O vëndin, o Shqipëria ishë, po që më bërë e këshu sa zamëra në gjipo më plasë, e kërkoj njeri june dhe njerëzit me shpirë që t'u flasë. E flasë me një tru, flasë me tru, flasë me tru.